Dhe na vjen mirë në fakt që kur flasim për probleme të cilat shoqërojnë jetën sociale në vend, ka dhe përgjigje pozitive, ka dhe ndryshime kaq shumë të pritura sikurse është pikërisht ky që ne do të diskutojmë sot në lidhje me minatorët. Unë kam kënaqësinë të kem në këtë studio zotin Kol Nikolla, kreu I Konfederatës së Sindikatave të Shqipërisë. Mirë se vini. Thash kësaj herë ju presim me busjeshje apo jo ndryshe nga herët e tjera. Kënaqësi që të kemi në studio. Mirëmëngjes. Në fakt, me sa duket, ne në këtë studio kemi diskutuar shpeshherë, le të themi problemet që lidhen me minatorët dhe sigurisht duke parë që tashmë është implementuar dhe është menduar një ndryshim, sikurse është dalja e moshës në pension, është një kalamet të mira që ju e keni pritur dhe keni punuar fort, le të themi për ta arritur. Besoj që kemi diçka që mund të mburremi, se ndoshta është era ose raste të rralla që ne sindikatat zakonisht jemi mirëros dhe lavdëm qeverisë, sepse sindikatat normalisht janë opozitarë. Ngrenë gjithmonë zërin. Opozitarë për jetë. Të gjitha qeverive, por normalisht Konfederata e Shqipërisë, e cila ka prej 10 apo 3-14 vjet që kërkon një arritje të tillë dhe më në fund u bën realitet, realisht ne publikisht në emër të gjithë punëtorëve të Shqipërisë e kemi falendëruar qeverinë Rama për këtë jo dhurat të detyrim që realizoi për minatorëve, sepse normalisht ishte një detyrim, ishte një premtim I cili u mbajt. Kasë dhe disa përmëtime të tjera socialet, të cilat besoj që duhet t'i përmenim, si që është kalimi nga taksa shesht në taksë progresive, si që është reforma në sistemin e pensioneve, si që është reforma në sistemin e shërbimit socialve tjera, të cilat realisht janë qështje programore dhe filozofike të një qeverie të majtë, dhe besojm që në pas 20 vjetë qeveria shqiptare po kthehet në identitetin e saj, duke qenë një qeveri që përfaqëson dhe I shërben shumicës, sigurisht edhe biznesit dhe kapitalizmit, o këtë normale, sepse qeveria është gjithë. Dhe mbi të Por në sindikatat, sigurisht që përpiqemi për grupin e interesit që përfaqëson. E vërtet. Dhe, thash edhe herë, minatorët e Shqipërisë janë jo vetëm të gëzuar, po tashmë kanë kryer edhe një besim plot që diçka mund të bëhet në Shqipëri, sepse realisht ka qenë thyë besimi, por kjo nuk ne e shohim gotën gjysmë bosh gjysmë plot, sepse krahas saj tashmë kemi naftëtarët, kemi gjeologët, kemi kimistët, kemi metalurgët, të cilët dhe ata kërkojnë, por besojmë që qeveria step by step duke kryer edhe mundësitë financiare, pa dihet që ekonomia jo nuk është një ekonomi. Nuk është thjesht të bëhen të gjitha ndryshimet në herë. Sigurisht që është problem. Besojmë që diçka do bëhet në tartme. Megjithatë, në lidhje me këtë lajm të mirë për minatorët, një gjë është ndryshe ndoshta nga gjitha reformat që ju përmendët, se ndoshta ato do të ndjehet zbatimi I tyre në kohë, ndërsa ishte, në re, me minatorët hyn në fuqi më një herë në fillim të vitit tjetër. 3840 persona, të cilët më një herë prekin këtë rezultat, 3690 dalin direkt me një anar dhe rreth 150 gjatë vitit. Sigurisht një sasi e këtyre rreth 70% kanë qenë pothuajse të përsekutuar gjatë këtyre viteve ekonomikisht plas gjithni, sepse të gjitha qeverit janë përpjekur që ti mashtrojnë me lugën bosh, duke u dhënë një pagesë kalimtare, të cilën thojë za qushën pension parakoshëm, po ishte diçka pothuajse si asistenca sociale, ishte problemi vetëm për të heqë qafa, sepse për të mbyllgojnë. Dhe në bën një sër reformash gjysmake në vitin 2001, 2004, 94 me radhë, të cilat vazhdimisht mendoshin duke pasë sektori minjerëve, sektor që u rrudhos në mënyrë të shpejtë dhe pati shumë të pritësat teknologjike, pati mbyllën ndërmarrësh, transformimet ekonomike sollën një bilanc këtë negativ në favor të minjerave. Atëherë qeveritë për të heqë qafës ju vonë një lloj pagese kalimtare. Gjeni forma alternative, ishte një lloj shpike fondit monetar dhe bankës botërore, por jo zgjidh. Realisht problemi që u zgjidh në rrënjë dhe u zgjidh në themel ishte rasti I fundit. Dhe në fakt nga data 1 janar vitit 2015, le të themi më një herë ky lish do të hyjë në zbatim apo jo. Me datën 1 janar, të gjithë punonjësit e minjerave që kanë moshën 50 që arrin moshën, mund të arrin një anar, mund të arrin një qeshor me një korrik. Po nga një anari e më pas është kur arrin moshën 55 vjeç, ka 30 vjet punë të sigurura dhe 12 e 6 muaj në tok, automatikisht del në pension pleqërie. Këtu me kërkesën e sindikatave, qeveria u tregu dorëlshuar, sepse ishin një grup fatkeqësisht një grup minatorësh, të cilët në vitin 2004 kishin dalë në pagesë kalimtare me 19 e 6 muaj. Dhe ishin një sasi e konsiderushme që nuk e kapshin të
standard standarde ka pensionin, atëherë qeveria bën i përjashtimin në ligjin që miratoi parlamenti u vendos një sanksion i tillë që dhe këta minator, pavarësisht se nuk i kanë 12-16 muaj, përfitojnë pension pleqëri. Gjithë ata që në vitin 2001 apo 2004 nuk e mbajnë datën, kanë dalë me këtë termin 11-16 muaj. Don këy 11-16 muaj është thënë që kanë 12-16 muaj. Pra është marrë në konsiderat. Është marrë në konsiderat, po është marrë në konsiderat. Do më thënë, realisht, qoftë kërkesat e Konfederatës e Shqipërisë, qoftë dhe të bashkimit sindikatëve të pavarë të zotit Kalaja, me zotin Velje, ne kemi punu shumë ngusht, do më thënë, realisht, mujtë të tërë, qoftë dhe me Ministrinë e Financave dhe Ministrinë e Drejtësisë, se realisht Ministria e Financave ishte skeptike përsa i përket problemit financimeve, sepse dihet që shteti varfër është vështirë që të ketë bëjë njerëz të pasur. Gjetëm në fund gjurën e përbashkët që të merrem për parasysh të gjithë kërkesat e sindikatave. Pavarësisht nga kom gjurën media, jo në median tu, realisht në gjarasin të përndoj, për bashkëpunimin me minatorët, sepse... Një munduar të pasurojnë, e vërtet. Historikisht mund tjetë ditarja më hapur që ka gjithë konfederata sindikatave këtu, dhe veçanërisht minatorët e Bulqizë, të cilët vazhdimisht televizorin të uje kanë qendë dhe mendjes. Realisht kom panë disa media që flitet nuk kanë përfitu 3.820, po kanë përfitu 200 apo 100 skupe televizive, ku detyru në fakt ministri që të përdori emrat, të leze emrat në parlament, kjo ka nëllë në historinë parlamentarëve dhe në Shqipëri që të lezohën të gjithë përfitusit. Që të bëjtë të besuash me realisht, apo jo? Po, të lezohën në njërë nominale. Po, është edhe në pak lidhje me realitetin, që ne imi skeptiku, bëjtë kalë për apo profesion arsimtarët, apo përnojës e shëndisë të tjerë, duhet jemi korekt në marrëdhënie publikën, sepse jemi persona publik dhe marrë një farsë përgjegjësie për ato që themi. Dhe nuk është as pak pozitive që në takim me Këshillin Kombëtar të Punës, unë jam edhe nënkryetari i Këshillit Kombëtar të Punës, dhe Këshilli Kombëtar të Punës ka diskutuar mbi 2-3 herë të çështje. Dhe të gjithë sindikatat kemi përkrah dhe kemi bashkëpunuar me qeverinë për të arritur këtë, dhe sa po të dalim jashtë apo sa po të dalim në mbledhje formale apo informale, shprehemi këtë ndryshe që ne kemi qenë kundërta, ne nuk kemi qenë këtu, ne s'kemi qenë atje. Realisht për këtë arritje kanë punuar gjitha sindikatat së bashku, ka punuar Ministria e Mirëqenies Sociale, ka punuar Kabineti i Kryeministrit, Ministria e Financave, Ministria e Drejtësisë për të arritur sukses, dhe besoj që është një sukses i gjithëve dhe për këte nuk du tani të bëj retorik falenderimin, por është rëndësishme që institucionet, le të themi, për kafshë janë treguar të gatshëm të bashkëpunojnë dhe të marrin konsiderat. Është vlerësuar seriozisht. Është edhe një problem tjetër, sepse kom gjuq këto kohë të fundit, që pse është rrit pagesa donë e sigurive shoqërore është rritur me kontributin me 5%. 3% do të paguje punë dhansi dhe 2% punë marësi. Kjo është kretë normale, sepse nëse unë do të dalin pension, unë do të kontribuj për shoqërinë. Dhe nëse ju delin pension 67 vjeqë, unë dalë 55. Athejnë, këtë normale që unë, kjo për ata që punën sëtë mrapa, jo për ata, sepse ata që kanë kalu, kanë kontribu, që kanë pasmen. Sigurisht. Dhe normalisht, dhe gjithë minatorët që sot janë në punën në tokë, kontributit tyre është rritë me 5%. 2% do pagujnë nga pagave, sepse dhe që paga e minatorëve është një pag e konsiderushme në vlerë, sepse është punë e vështirë. E vërtet. Dhe 3% do paguje pëndhansi. Edhe kjo akret normale, sepse do të kemi gjopra si, do të kemi edhe biznesmen inteligent. Do të paguje në diqka që të rrënë shëndetin, sigurin, të garantin pensione. Sepse jetë atyre për njërë të së vërtetë, nësë matë madhe të rase, jetë është brënda risku. Tashmë është kryu hapsira dhe për ne sindikatat, që në përmjet kontaktimit kolektiv, do të mendojmë që këta minator, jo vëtëm që të kenë siguruar jetëm, sepse është një ligjë cili... Dhe në rasën e tyre është minimumi që mund të bëhet. Minimumi që mund të bëhet, jo vetëm kanë siguruar jetën, po kanë edhe pensione suplimentare. Dhe si rezulton në fakt lidhja me siguracionet e minatorëve, një pjesë e madhe e tyre janë siguruar me atë monitorim që ju bëni, apo është një ndër aspektet problematike që mbetet? Është një problem sepse tregu informal në sektorin minjerëve është vështirë për të kontrolluar. Është i hapur letë informaliteti. Aty ku ka të ardhur ekonomikë të konsiderueshme, ka edhe ndikime politike, influenca politike, korrupsion, trafikë të ndryshme dhe normalisht ka probleme, po këto kryesisht vinë në sektorin privat ku janë ndërmarrjet vogla, që janë me 10 punëtor, 15 punëtor, 7 punëtor. Aty mund të manipulohet. Aty mund të manipulohen ose që janë në sektorin informal. Aty ku janë të organizuara, që janë të licencuara, që gjerastin falenderoj
për siguracionin e jetës, por dhe për kujdesin që po tregon Minjera Bulqizës, e cila dihet që ka qenë bën një gangren, histori pavarësisht fatkeqësisht. Ka qenë kryefjalë themi e problemit që ofronte. Lajmeve negative, por këto kot e fundit, si mos të vitin e fundit që ka filluar të investohet në hapin e thellësisë me një firmë jashtë serioze shtetërore kineze, por edhe siguracioni jetës për të gjithë minatorët që punojnë në tokë, por dhe shpërblimet e ndryshme, kanë bërë që të ketë një erë ndryshimi, sigurisht që në nuk kemi të naqën, sepse... Dhe se referohemi të gjitha minjerave, do të hasëshim një njësër problematike. Po, kjo është minjera ma pozitive. Ndryshe flitët në pjesën e krastës, në pjesën e librashtë, në pjesën e kuksit, ku minjera kanë bërë shpërndara... Ka edhe me probleme të theluar, le themi dhe të mëdha. Pa tjetër, to që janë, sidomos në tregun informal, dhe që janë minjera të rihapura. Minjera djetët të cilat janë të rihapura. Dhe normalisht janë probleme të trashgura. Nuk du të kalujem tani në aspektin teknik. Por AKPN në vite me radhë ka punu negativisht duke ju miratu projekt programe këtë në minjerave, si mbas dëshirës tyre. Jo si pas standardeve të nevojshme. Jo si pas standardeve dhe si rezultat atëherë nuk kryen as investimin për puthe me standardet dhe që t'hapen punimet për puthe me standardet, por edhe anashkalohet siguria, shëndetin punë dhe kryesisht jepet prioritet fitimit. Duke rrit margjin e fitimit dhe duke ul kujdesin për shëndetin, për investimet të tjera, ka kryu probleme të mbarë të rëndite dhe shumë e vështirë. Ne kemi marrë pjesë disa herë në taks forcën që Ministria Industrisë ka organizu, veçanisht për Bulqinizën, po edhe në kukësin librarës për mjullë dhe minjera djetra, jemi balavacu me ekspertët e AKPN-ës, me Trishmit, kemi kontribus bashku me ta të gjerasin falendërit dhe inspektorin shtetori punës, i cili pavarësi se nuk e ka akoma detyrim ligjor, por ka qenë një involvu tërsisht, ka organizu në sër ekspeditash dhe veçendisht ka pas në fokus të vëmenjës Bulqizën, jotëm për punën e fëmijëve, për punën informale, por dhe për minjerën, dhe inspektorati rajonal i Bulqizës, i cili vazhdimisht ka qenë për kabinatove në eliminimin e këtyre problemeve, janë problemet të trashgura, janë miratuar projekt raporti, janë miratuar licenca, janë miratuar projekte që cilat janë kundështim me rregullat teknike, kundështim me legjislatë. Kanë profesorisht një kohë apo jo fizike për të rikuperuar? Duhet një farso kohë për të rikuperuar, po janë edhe dëmë të parikuperueshme, sepse nuk mund të devijosh tunelin, nuk mund të devijosh pusin, nuk mund të devijosh punimet që janë kryer. Ato janë kryer pa standard, nuk fut dot teknologjinë, nuk fut dot sot elektrovoza apo punime të tjera thellësie, sepse janë bërë me standarde të ulta. Kjo janë probleme të trashëguara. Megjithatë, besojmë që në të ardhmen do të ketë një shenjë mirë ka ardhur, apo jo, pozitive, sikur se ishte ndryshimi që ne po citojmë sot. Dhe du të kemi një gjë parasysh që nga studimet tona rezulton që 150 deri në 200 minator çdo vit do të përfitojnë nga kjo dalën pension. Nuk është problemi që dolën 384.000 dhe u mirë problemi. Por vit pas viti, le të themi, do të ketë përfituar, apo jo? Mesatarisht 200 përfitues, 150-200 varion, por gjithmonë bin 150. U hoqë njëherë mirë ajo problemi i kompensimit dhe i pagesës parakoshme, dhe gjitha këto nuk kanë në një efekt duke pas parasysh që dhe 2% dhe 3% që të paguin në siguracionet të shëmrapa të paguin minatorët, cila zënë i vlerë rrëth 28 milion lek, duke pas parasysh që gjithë vlera duke heqë dhe 480 milion lek që ka qenë pagesa kalimtare për gjithë të minatorët që ishin dalet te për ta nga puna, rezulton që financimi momentalisht nga bugjeti shtetit tjetë rrëth 310 milion lek. Nuk është vlerë madhe. Nuk është vlerë madhe. Pikrisht ne i kërkojmë qeverisë tani që ky shembull pozitiv që filloj me minjerat, avash-avash të krijohet mundësia që të kalojë edhe për metalurgët dhe për punojësit e naftës. Ka patur reagime? Punojësit e këtyre fushave, sepse ne shqiptarët i mësuar, nëse ndonjë gjë mirë në një profesion, duam që ndryshimi të jetë më madh. Është një problem që realisht ne sindikata, sidomos ne që përpiqemi që të jemi sa më afër ty dhe të jemi aktiv në tregun sindikal, me të drejtë do ketë edhe reagime. Kemi probleme sidomos me naftën dhe me metalurgjinë, me metalin, ku ata janë pothuajse tërësisht anëtarë të sindikatës sonë. Ne kemi një trusni të jashtëzakonshme sepse normalisht krahason se punë vështirë dhe janë punë vështirë, do të kemi gjë parasysh që naftë në këto 20 vite është punuar barbarisht, është punuar me helme, është punuar me teknologji totalisht primitive dhe vazhdon të punohet ashtu. Mirë, po normalisht shteti duhet të jetë më vëmendshëm, kjo e hapësirën sindikata, sindikata duhet të rrisin trusninë
e tyre për këto profesione që të futen në skema suplimentare pensione. Do të kemi gjë parasysh që sot në operojnë në industrinë e naftës firma mjaft të fuqishme, të cilat realisht edhe pagat i kanë të konsiderueshme. Mm-hmm. Pavarësisht se e gjen hapësira nga pafësia apo korrupsioni qeveritar që mund të kërnë edhe probleme për ambientin, për ndotin, për mjedisin, nuk marë parasysh ato. Por di në gjohë parasysh që duke pas parasysh që firmat si strimo ili tjera, të mos zonjë mërë për efekt komercial, firma kanadeze, angleze, tjera, që cilë për në tu, pagujnë në mënyrë të konsiderushme. Asë gjo nuk u kushton në tyre firma, në bilancin e tyre, sa është këtë minorene, që të pagujnë në 2% apo 3% të vlerës në pagesa suplementare, që naftari ka pensionin që e shteti, kur dalin në pension mas 5 vjesh apo 10 vjesh, ke edhe një pension suplementar nga skemat private. Licitacioni është tërsisht, por këtu është problemi i dobët i punës sindikatave dhe mungesa hapësirave që duhet kërë qeveria. Duhet që të gjonat të sankcionën me lisë, sepse në shqiptarë e kemi shumë vështirë, e kemi kulturën e dialogut, kulturën e bashkëpunimit dhe kulturën e konsensus dhe e kemi minimale. E kemi si shoqëri, jo vetëm ne sindikatat. Atëherë, nëse sindikata nuk arrin me pronarin vetë që të bëhet dakord, shteti duhet të ketë një farë ndikimi sa është rregullatori këtyre probleme. Mm-hmm. Dhe normalisht, për sipas mendimit tim, po edhe në tërësi me kolegët që punojmë, është detyrë e shtetit që këto gjëra të rregullojë me ligj. Duhet se të bën për një periudhë 10 vjeçare, 20 vjeçare, ligji të jetë më i ashpër karşı skemave private. Por kjo nuk ndodh. Në pjesë më të madhe të rasteve ndaj ju është kthyer po ne më vështirësi në çfarë mënyre ta luani këtë rol. Na është dashë vite që ne të garantojmë që të gjithë punojësit e nën tokës të kenë jetën e siguruar. Mm-hmm. Sepse kishte probleme të jashtëzakonshme. Pronari pranonte më mirë thotë të jap 50.000 euro nëse vdes, se sa siguroi për gjithë punëtorët, sepse po të siguronte për gjithë, ishte vlera më e madhe. Mirë, po kjo ishte një humbje, kishte edhe sindikata dobta ose sindikata verdha, sindikata që thoshin dakord, nuk ka problem, mjafto që ti blejmë një shtëpi aty që vdiç edhe u mbyll problemi. Mm-hmm. Nuk ka zgjidhje kjo. Normalisht zgjidhja duhet bëhet kolektive, dhe zgjidhja kolektive është që të gjithë punëtorët kanë të garantuar jetën si fronte të vështira, po të kenë garantuar dhe pensionin, të kenë garantuar dhe shërbime publike dhe në komunitet. A kjo normal që këto firma shteti do të detyrojë, jo vetëm paguajnë rendën minerare, e cila fatkeqësisht edhe ajo është e dyshim, një shkon në pushtet qendror në herë vendore akoma sa stabilizu. Mm-hmm. Por normalisht do të investojnë për shkolla, do të investojnë për qendrat, aty ku ka një minier, aty ku ka një metalurgjia, aty ku ka një naftë. A ka normale që një biznes i tillë ndërtoj një shkollë të re, të ndërtoj një sistem ngrohje për një shkollë, të ndërtoj një ambulancë të re. Ne sindikatat jemi ndërhyrë ndërmjet se Gjerasin Falëndërimisht në shëndetësi, i cili ka qenë vazhdimisht bashkëpunëtor me ne, që kemi përpjek në Pulqinjës, kemi përpjek në Elbasan, kemi përpjek në Rubik, që të në bashkëpunim me disa fondacione të kristiane, të mund të bëni të mundur, të bëjmë të mundur që të hapë ambulanca, të bëjmë vizita periodike punëtorve, të vizitojnë familjet, falas, po, të duhemi sa ilaçe me radhë. Por normalisht është detyrë e këtij biznesi. Kam gjuhë këtë ditë që flitet për biznesin social. Normalisht biznesi social nuk ka vetëm me garantu detyrimet minimale ligjore që ka një kompani, mos përmend emra, telefonia, kompani minjera, asha metalurgjia me radhë. Biznesi social, edhe kjo pjesë e biznesit social është. Por shteti duhet t'i detyroje. Është merr që futesh. Tematik bëhet fjalë për shtresën më në nevojë. Futesh në një qytet industrial dhe mos të asfaltohen 500 metra rrugë. A kemi njësër probleme së cilat duhet më në parë dhe duhet jenë në fokus. Me gjitha të vendimi i marë për minatorët, me ndoni se kishtë ardhur koha dhe nuk priste më, ishin shtresa dhe kategoria që vërtet kishë nevoj për këtë vendim. Besoj që, besoj, një gjo, dy janë faktorët besoj që e bënd të mund shumë këtë vendim. Për që realist. Spari duhet lafdërëm vetën që ne organizuam një sër protestash në minjera, veçanërisht në Bulqinjë, pika e parë e renditjes gjithë protestave tona ka qenë problemi i pensionimit për akoshëm minatorëve. Mm-hmm. Dhe dyta, besoj që ne u tërgum pak inteligent në bashkëpunimin me opozitën e dikurshme. Mm-hmm. Ne ishim pjesë e programit, në hartimin e programit të qeverisë rilindjes, qeverisë PSLS-i. Dhe ne insistum për problemet sociale, ne kemi insistu me vendosmëri, qoftë për taksën e shesh, qoftë për pensionet, do në disa problemet të cilat na u premtun dhe besoj që kemi ndiku shumë edhe ne si sindikat që këto premtime të realizohet. Mund premtohet si që jemi rrugës dhe për premtime tjera, na është premtu dhe shëndetësia falas. Dhe ne po bëjmë presion, jo 4 vjetë, ne duhum që 3 vjetë apo ma shpet, ta shofim shëndetësin falas.
si janë premtime tjera, por realisht të dy janë ardha një qeverie të madhe filozofi, e cila shpesh dhe ka largu nga kjo filozofi, por për këtë rast është tregu në origjinën e vet, ardha një qeverie të madhe dhe presionje të rësnia pozitive e sindikatës, bësit që ka qenë dy faktor që kanë produkt të produkt. Dhe tani kjo shemu pozitiv si shtam, duhet shumë shpejt të implementohet dhe për sektor tjerë, dhe për, ne po kontribuojmë dhe për reformën në arsim, që ofë për arsimin e lartë, që ofë për problemin e largimit mësuse, ne mi plotësisht akord që ka 1800 mësuse jashtë profilit. Por normalisht, ta, se nështë dole nga tema kërë arsimin. Jo, shojmë që ka një sërë problemit normalisht, të cilat ju i keni në fokus, e kjo ishte pyetja fundi që duhet të bëja. Mësus, nuk dolen sot, janë vetë reformat e pasudjura gjatë tyre viteve në arsim që kanë sjell të lloj produkti. Dhe çfarë kanë ndodhur? Në një shkollë janë pa 5 mësues biokimie. Se, ka shku një drejtor, ka shku një drejtor, ashtë heqë shkut aty, ka shku tjeti, duhet du të timi pak të vëmendshëm, jo të hidhen të njërës të agjustohen, të përshtaten për tregun e punës. Nëse ai mësuesi është ashtu me arsimin e shpremtuar që secili do të gjejë hapësirën e tij të merituar. Ne kemi këmbull që gjithë ta mësues të përshtaten tregun e punës në arsim. Meqenëse ai është mësues historia, gjeografia, ka punuar 10 vjet, ka punuar 20 vjet, ta gjejë vetveten. Po, duke pa klasën e 5-ta, duke pa programin, duke ul normën mësimore, është një ndër fokuset, ka qenë një ndër fokuset tuaj arsimi. Ne po punojmë shumë këto 3 muaj, sidomos se kemi në prag nënshkrimit kontratës kolektive me Ministrinë e Arsimit. Dhe po punojmë jashtëzakonisht shumë, ne detyruam Ministrinë e Arsimit që të uli orët nga 25, ishte 26, i ulim 23, 22, me qëllim që të kërkojnë hapësira për të jo vetëm për të favorizuar mësues të edukimit fizik, por për të favorizuar edhe mësues të matematikës. Pra keni patur një efekt jashtëzakonshëm, le të them, të gjithë sindikatat në bashkëpunim me njëri tjetrin. Sot po shpalosim rezultatin e cila lidhet pikërisht me moshën e pensionit minatorëve. Fokusi juaj i radhës, cili do të jetë? Besoj që momentalisht do jetë arsimi dhe shëndetësia, pas janë dy sektorët publik mjaft të rëndësishëm, por asnjëherë ne kemi një rezolutë të Kongresit të 4 të Konfederatës, i cili tashmë po mbaron mandatin dhe në fundandorit kemi Kongresin e 5 të Konfederatës, ku edhe ai do të dalë me një rezolutë, por besoj kjo do jetë që do të vazhdojmë konsolidimin e strukturave sindikale dhe shtirjen e sindikatës në sektorin privat. Sektori privat është një sfidë jo vetëm për Konfederatën e Sindikatave, por për gjithë sindikatat në rajon edhe në Europë, sepse është sektori më pambuluar, sektori më me rrezik për punonjësit, por krahas saj ne kemi edhe survektiva, kryesisht për ndryshimin e legjislacionit punës dhe përshtatjen e tij, pasi kodi i punës ka vite që ka filluar ndryshimi, shumë procese pune tashmë janë të papërfshira dhe të pambërojtë në legjislacionin e punës, siç është puna në shtëpi, siç është puna e shtetit, siç është telefona për call centrat. Pra keni një sër betejash, të cilat ju presin apo jo? Që ta mbyllim me një fjali, kryesisht ne përpiqemi që sindikatet ta kthejmë në sindikat të shërbimit dhe shërbesave, në sindikat të dialogut, të debatit dhe të shfaqjes alternativave pozitive të zgjidhjes problemeve. Jo një sindikat vetëm e rrugës, një sindikat që ngatror vagonat, furgonat, një sindikat që dyshon, një sindikat që dyshon ke gjithçka, që dyshon ke çmimin e energjisë elektrike, ne jemi totalisht kundër rritjes çmimit të energjisë elektrike. Po jemi tërësisht në mbrojtje të qeverisë shqiptare dhe në përkrahje të saj për reformimin tërësisht sistemit të energjisë. Pra ju doni të jeni në funksionin e rregullatorit të mes qeverisë dhe bashkëpunëtorit konstruktiv dhe mbrojtjes me kompetencë interesave social-ekonomike të punëtorve, jo mbrojtjen vetëm me slogane dhe me politika, boshe, po duke u përdorë boshe në rrugë, por me punë konkrete, me alternativa konkrete, me zgjidhje konkrete, me forcim kapacitetesh dhe me debate e ballafaqime. Ne sot kemi një sër ekspertësh që punojnë në favor të sindikatës dhe puna këtyre ekspertëve kur nuk duhet thet në një punë rruge për djeg goma apo për të krijuar probleme të tilla. Kjo punë do të jetë punë ballafaqimi. Do të flasim për gjitha këto çështje, me sa shoh keni një plan të mirë pune edhe në vazhdim pas këtij suksesi. Unë falenderoj edhe që ishe sot në studio për të na konfirmuar dhe treguar konkretisht se ndryshimi do të ndodhë me minatorët. Falenderoj zot Nikolla. Falenderoj ju. Ishte vërtet kënaqësi dhe sigurisht nëse flasim për shoqërinë shqiptare, dim mjaft mirë që ka një sur problematika që kërkojnë zgjidhje, por të paktën një është arritur dhe ne ishim të lumtur që e argumentuam dhe diskutuam në këtë studio. Shkemi një herë publicitet për të rithyer pas pak.